رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله لغيرك ما مدت يدا وغيرك لا يفيض لنا وليس يضيق باوك بي فكيف ترد من قصدا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار لاست ندرشم سان ده واجدوين me ligjëratën e dit pas haxhit do të vazhdojnë bi'izni llahi ta'ala me hadithin e 17 prej 40 hadithe të Imam Nawawiut. Këtë hadith Allah së të ndërshëm transmeton an Abi Ya'la Shaddad ibn Aws radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا قتلة فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليريح ذبيحته. كت حديث الله استندرشم كت رسمتون كي صحابي أبو يعلى شداد بن أوس قابن أمير عليه الصلاة والسلام ذثت سالله سبحانه وتعالى Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bo obligim mirësi në çdo send. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bo obligim mirësi në çdo send. Thot kur të mitni, mitni me mirësi. Kur të therni, therni na me mirësi. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wa salam na tregon dhe na mëson dhe le të aspreje thikën e ti apo mjeti që të ta prese për shkak që ta rahatoje sakrificën e saj. Do thot atë që e therë. Kështu në mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ki sahabi Allah së të ndërshëm është prej sahabeve të ansarve i cili ka prezentu në luftën e Bedrit radiallahu anhu. Është një prej pesmarësëve të Bedrit, është gjali vllajt Hasan bin Thabitit. Për këtë sahabi thot Abu Darda radiallahu anhu që këti ju ka dhonë dituria dhe urtësia. Dituri dhe urtësi. Këtë sahabi është që është dalu me diçka të çuditshme që rall njerëzive që kanë dituri ju jipët edhe butësi. Këti sahabiut aja ka të bu Allahu subhanahu wa ta'ala diturin dhe butësin. Butësia dëpërton në çdo sen, kurse ashpërsia shumë raste dështon. A ke patë për mashinën ato majstorë që ka ponojnë, kur dënë me shpunë e sen, kur dënë me zarë e pëkutin atë burgin. A më nëse mundon nga del, nga del, arrin në qash. A nëse jopën zarë, ku s'ka nevoj, atëra e pëkutët. E këti është dhonë, Allah së të ndërshëm butësia dhe dituria. Po ashtu ki sahabi është dalu prej ansarve me di sende, me di qëshë, me di cilësi. është dalu se u konë i qartë kur ka fol, kur ka fol, është konë shumë i qartë, edhe kur është i dhru e ka mbajt vetën. E problem kur për i dhënof në arruin a zotë për dalë në pi kontrole. Pastaj, thrasmi që praktikojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Ki sahabi Allah së të ndërshëm
e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala për shkak se është frikë prej zjarmit të xhehenemit dhe ka çu dhe ka fal namaz deri në mëngjes, o kon që e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala shumë. Ki sahabi ka shkuar në Kuds, atje ka jetu dhe atje do thotë ja ka dërzuar shpirtin Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu ki sahabi do thotë ju ka gjithmonë ka porositë që ka thonë që të bëni prej bijve të ahiretit, mos bëni prej bijve të dunjas. Dhe në vitin 58 të Hijretit ka ndrujet, kurse ki sahabi ka pas 75 vite kur i ka ardhur ejeli i tij. Kur i ka ardhur ejeli i tij dhe ka dhënë një fjalë Allahs të ndershëm para se me ia dërzuar shpirtin Allahut subhanahu wa taala dhe ka thonë më shumë që frigna unë për këtë umat, frigna si e fatësia. Dhe të shfrikë si e fatësis, se shumë rast të ruina Zot nuk bon për Allahun subhanahu wa taala, po bon për njerëzit, ruina Zot, për këtë të ruhet si cili prej nash mbretësinën e vetë. Kur t'i bën vepra, t'i bën për Allahun subhanahu wa taala, mos t'i bon që njerëzit ta luftrojnë, apo njerëzit i thonë kush ke ki, apo dash të njerëzit me numbër, të Allahun subhanahu wa taala nuk vlen numbri. Të Allahu subhanahu wa ta'ala nuk vlen statistika. Të Allahu subhanahu wa ta'ala vlen faliteti Allah e standarshëm. Ju e dini se ka pejgamber që do të dalë para Allahit subhanahu wa ta'ala me një gjemat. Para mendoni, ai do të thotë nuk është mirë, për të Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu ka lip prej nash falitet. Ka lip që mbrëmësina jon të jetë e pastër edhe të jetë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është që si cili prej nesh të mendon se ki sahabi në momentin e vdekjes që ka kërku. Qëkar deti ka pas? Ka pas derti që vepra tona mos të bon për njerëzit dhe a këton me na luftru njerëzit. Jo, kur ta bojmë një pun, ta bojna që Allah subhanahu wa ta'ala të jetë iknaqër. Nëse ndonë dhe shikojmë spjegimin e këti hadithit për nga merit alejhi salatu wa salam, Allah e së të ndarshëm, e pam që e vërtet që Allah subhanahu wa ta'ala ka bo obligim mirësin në çdo sen. Këtë hadith për nga merit alejhi salatu wasalam në bën qartë do të thotë mëshirën Allahun subhanahu wa ta'ala për robët e vetë. Do të thotë se Allahun subhanahu wa ta'ala qëfar dini në ka dhonë të kesh rahmet mirësin në çdo për ma parasysh. Në vepra mirësi, në fjalë mirësi, në njetet. Se ka njëri për njet keq. Kjo mirësia e keqo me bo njetë, mi bo dikuj dam, ashtë e keqe, në fjalë, ka njeri që i fol një fjalë të ndyta, po të randon me fjalë, kjo është e keqe, në vepra, dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, në ka porosit që ne të bojmë mirë në vepra, në fjalë dhe njetët tona, dhe po ashtu të jenë të enëmbretësina jonë, të jetë e pastër Allahës të ndërshëm në dhurimin tonë, kur qënë ata dhurim Allahu subhanahu wa ta'ala, me mirësi. Kur të marrna me ndërtu në i sen, me mirësi. Kur të gërkojmë, kur cilëna me njerëzit, me pas mirësi. Kur të jena me kash, të kena mirësi. Kur të kena me bim, të kena mirësi. Kur të jena me gjonët të ngurta, të kemi mirësi. Allah në kërkojmë prej ti ma dhuru Allahu subhanahu wa ta'ala. E shtash, ata dhurimin a vetëm me e bon shkele shko? Jo. Por ta bësh ashtu si duhet. Kur të kesh punë me njerëzi, a duhet mos sjell mirë me njerëzit? A ke parë rron, ju ka rra, a këton? Shkoni fol dikujt, si vllav jam, apo si e zotri, mirë rahat, ato që thot jam i bonë çfarë rrokët hazar? Vetëm ty ta ka kthy shpinën, kjo është amirsi? Dikush të mundot të tregon ti diçka, ti angazhosh me diçka tjetër, kjo nuk është mirësi. Do të kesh mirësi me njerëzit. Po ashtu të kish mirësi edhe me kafshët. Që në me kafshët mirësi? Po ndoshta unë e ti s'kam, unë e kam. Por, dhe thonë, ndoshta dikush s'ka. A mon që, dvje rasti për shemull ka katundar platë, si kuron. Ke bakti, ke hajvanat, ke sen, jo të monish edhe kafshën të bësh azab. Pejgamberi a.s. ka ndalu edhe kafshës me dëmtu në kokë, me imshu në kokë kafshës. Ka ndalu për nga meri sallallahu alaihi wasallam mi mshu kafsh në kohë. Omar bin Abdulazizi, kur ka dëgju në Egjipt që i ngarkojnë devet shumë, i ka shkojtë atë gërvenatorit të vetë atja, ke kujdes bashkat që kilogram e kini të ndalushme me
e ngarkue kafshën, devën. A i sot këto civilizumit, e di që ishtojnë në tojza, këtan? Për shumë të bon, bashkat së tonë, s'ki e drejt të ngarkojsh? Ha? Kamioni. Për shumë, baj 5 vjetë, zgudzon me hip në kërë. Shka së shpajrë, ta s'kur gjojnë, hi e kërë, vla, s'kur gjojnë iqë. E pra me ndo islami që shash, do tonë, të ka urdhnu që edhe me kafshën musjel mirë, edhe kafshës t'i bëjsh mirë. Për nësta e dini rastin asaj gruës të cila Allah ja ka folë, ka konë zinaqare, me pare ka bëzina, edhe vetë pse ka pa atë shenin që ka konë të cof, ka him bunar, e ka qitë kundrën e saj, pa ndufën e saj, ka mbush me ujë, e ka mbajt në gojën e saj, ka doli ka dhonë shenit, u i ka qelë sytë shenit, ka shpëtu. Allah subhanahu wa ta'ala ja ka folë. Ja ka folë gjinohet. Para me ndo, me kafsh mëre, mirësi. Do na e dini atë grun tjetër në hadith vërtet çka është, që e kam shëll një macë në dhomë, se kalon as me hongër prej, du tom, insekteve të tokës, pa as si ka dhonë me hongër, edhe ka cof, Allah e ka shtinë zamë gjehnemit. Për një macë, para mendojni këto civilizumit, të modernizumit, shtetet e bashkuar të Amerikës, e NATO, e krejt, para mendojni përshëm javën hambargo në Irakit, 2 milion fëmijë vdesën prej hambargos. 2 milion fëmijë. Për një macë ka hinë gjehnem. Për një macë. Para mendojni për që do 2 milion fëmijë që i kanë vdekë. Qa punë e tyre? Subhanallah, thot, mirësi edhe me kafshët, po edhe me sendet e ngurta. Ana me sendet e ngurta. Kur ta bësh një send, bone vërë qish duhet, për nga meri a.s. në kam su, kur ta veprojsh një send, bone ashtu qish duhet se e donë Allah subhanahu wa ta'ala. Merë, unë ta prejsh këtë tavolinën, sa përbënë, ajde be për tia, a ka lavë? Raj rahat be papare ta. Kur të ta beri të shmija, katastrofe ka bëhe. Hajde se papare kjo s'ko shumë shumë, a filat në cosët. Dhe thot, duhet kete mirësi në gjdo sen. Dhe thot, në gjdo sen, ta bëjsh si duhet. Kjo është e ngurt gjamia, ama nuk ka hije të alosht të papastër. Ashtë e ngurt, të ngurt janë murnat, ama nuk ka hije të ilosht barimon nga të dvarën, ka një metre. Dhe thot, edhe cilës mirë edhe me sendet e ngurta. Pashtu Allah së të ndërshë njeri ju duhet, pre këti hadithit kuptohet, që njeri ju duhet cilë mirë kur që jetë i knaqët. Dve njoni thot, e di shka, të kanë pranu në punë 500 euro, ti, gjire ta, njëre një shishe. Qo shishe be, ta ngrejnë e njo se, kjo mirësia, kjo budalati, dhe do të zdi mu u gëzu, edhe në rahatin, knaci. Kur të vjen mirësi, qka, trapë se ishte falemëndronë Allahun që të ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala. Kja është që i kërkot prej nash. Dhe thotë mirësi, kur të vjen të mirat, lajme të mirë. Ti është rahati, me ditë që ishme, vjen njoni të vjen një lajmë të mirë, e qëtë, e qarroz një qka, për jep një për qarop, apo një përpor, ne këto pleshtë toni kina zonë budalë. Zdi imbe këta, edhe? A dhe plok e i ti kemë betë me mësumu. A mën kur ka ardi ku shë ka këzu në sen, plok, s'ka ditë, për i ka morë një parqara, për i ka pështil, ja ka shtin gjeft me e këzuat, që i ka prur lajmë të mirë. Ka ditë mirësi. A, usim kësha shtes, shumë majrë, edhe? Në majtë për të majrë, shkoj, palë me ndëjerë, usat. Gëzoje me diska, dhe më sjelu mirë me to. Për një, për këti hadithi, kuptot, edhe kur t'jesh hidhrut, të sjelësh me mirësi. Në këtë hadith, kuptohet të ti dhronë t'i kushrujnë në Zotë. Kësha shpa i dhronë mu në filon haqia. Kur t'vjel këtoj, këtë keqin e jam garku taj, e shprazi kamionin t'i ki. Dhe dhe qërë haki ka, mirë, qërë haki ka i ndoj me një. Përse unë atë e randoj? Dhe dhe edhe kur t'jesh në i dhrim, të jesh me, të sjelësh me mirësi. Dhe dhe nëse ja këthen me mirësi, jo të dolish jash kufinve, që nuk ka hi e ti si besimtar. Po ashtu edhe kur t'ja nxjerrin shpirtin dikujt, me mirësi. Dikujt t'a ojnë shama. Gajtë dhe për ashtë, ku im janë nxjerrë shpirtin se jepte. Jo, dhe dhe gjdo sen që ka shpirt, ke njeri, e në njerit për i ka dhe nxjerrë shpirtin, më na jarë duhet, a kotan. Duhet, dhe t'ja në regla në dinin Allah subhanahu wa ta'ala, po edhe baktive, kafshve, dhe në duhet me pas, kujdes. Se ne dina hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që nuk lejohet derdhë të gjaki njerëz përveç se në tre raste, apo? Nëse në lefeje, nëse bon zina, e kështu me radhë, nëse e vret dikant. Që njoni që të e vret dikant, që është normal, në këtë smuj me bo, për shak se nuk ka shëriat, nuk ka regla, dhe nuk në praktikot fjale Allah, dini Allah, sistemi Allah, e vret në gjithë shkonë, burk jem një dhe të mjerë, dhe e ledajt për të majrë, usat. A me pas shëriat e ekzekutohet. Kur të ekzekutohet, do të ekzekutohet me mirësi.
Ha? Jo me lidhë, a kima ka vra vllajin, lidhësh edhe murit. Njoni tim shon sakic, ka gishat e komos, a i qetri ka veshi, a i qetri ka durët, ka krat. E ta më ka, kjo nuk është dinin Allah subhanahu wa taala. Thot me, mirësi, që shna ka mësue për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Po ashtu, do të të kete edhe kafshës, për ta therje kafshën, ta therje në me mirësi. E këtu hadithi që ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, nëse e vritin e kanë, e vritin me mirësi, nëse e therni me mirësi. Do të thot për këto hadithit në kupton që në mëson njeve dini Allah subhanahu wa taala krejt edukat. Krejt regula. Jo që shna kondët njeve ne me praktiku fejnë Allah subhanahu wa taala. Mu më ka i dhru dikush ti më shoj gjën e gjatë si të kam mundësi. Jo, par du të marsh dhe të shkojsh për mbas parimeve dini të Allah subhanahu wa taala. Do të thotë për këtë hadithe që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka kërkuar prej njeriu që kur ta mit në kënd, ta mitje me mirësi dhe me ato mjetet të cilët janë të lejushme në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Se mirësia e Allahut është ndarshëm, Allahu subhanahu wa taala e ka ngrit në shkallë. Allahu subhanahu wa taala ka përmend për mirësinë ajete në Kur'anin. Allahu thot në Kur'an: Wallahu yuhibbu al-muhsinin. Allahu i don bamirsit, ata që bëjnë mirë. A pak është doja Allah subhanahu wa taala? Nëse don Allahu, është krikrit dynjoja. Baron nëse don Allah subhanahu wa taala. Allahu thot, Wallahu yuhibbu al-muhsinin. Allahu i don njerëzit e mirë, Allahu i don bamirsit. Në një tjetër Allah subhanahu wa taala thot, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah është me ato të cilët kanë pas frikë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe me ato të cilët bajnë vepra të mira janë bamirsa. Allah është me ti, Allah për dojka kur ti jesh bamirs, Allah o kona me ti. Sa njerëzi janë të dunjohes thot që janë me ti, ha? Thot unë e punoj filon ministri, ja? Na i send, bën ma cërcë, unë ta së si punën. Ta i bën cërcë, a një dëstapën. Apo? Bën ta i cërcë sa duhesh ataj. Kur të ta qeli ajë telefonin, puna jo të ka marë fund. Dhët, a peshe? Allah subhanahu wa ta'ala la ju khliful mi'ad. Allah se thonë besën. Për këtë vlo vjenë, bështetja Allah subhanahu wa ta'ala. Tregoj ke një hoqë të ishim në aeroplan të u këthi, e në një biznisman. E në vetë, a kje ty për trekti, thotë që kanë ty, a kje, thotë, a unë e platë. Thotë, po qysh kime kalu carinë, dhe të kanë një të madhë, dhe këtë. Oj, kje hoqë, thotë, ma i madhë është Allah, lenaj. O, ti, unë vesh ataj të tartë, aj, vjen aeroport, në shkrimin, kush guxon mi prek, çashtu e bajnë? Po në fugarove na vën carinë na xhegin, se për ato të mëlloj. Ti shkjem stradat vetë se rrimësh në shtëpi, ai 3 muaj në punë, shosh në pallate ka qimin janë nirt në vend do ku mbat mirë, a kupton? O zot ku po zgjidhna, ato carinat të ndalin kitap telefonin se një fat madhi, vrrcka, vrrcka. Ku në ngreni zoqetër, thot, ej, ku është babi? Thot, babin e kina 17 sot. Ka shku e generali, ki shku, ki zdek. Gjë hoqë dhe atë thash i lidhu me atë madhin. E madhë është Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk janë njerëzit o lezër të ndërshën të mdhaj. Po është Allah subhanahu wa ta'ala. Po është Allah subhanahu wa ta'ala ka të regu në Kur'an se bamirzve, njerëzive të cilën mirë, që bëjnë mirë, Allah asë nuk ja mungon, nuk ja pakon shpërblimin, asë që ja hum veprën. Allah thëtë në Kur'an, inna ledhina amen wa amilu salihati, inna la nudiu ajra men ahsana amala. Ato të cilë besuan Allah dhe bon të vepra të mira, ne nuk ja humbë në ati shpërblimin as vepra të mira që i ka bon. Sti humbë Allah subhanahu wa ta'ala. Qka të bojsh mirë, është të registrume. Qka është të keqe, e ke bo ketë, s'ke bo të ube, është të registrume. Për ketë qdoherë duhet të vrapojsh në vepra të mira. Nësë ndonë në të shikojmë ulemant e usulit dhe fikhot, shumica ulemantve të usulit dhe fikhot, ata kanë shkue se në Kur'an, kur ka ardhë, është obligu, dhe të është vajib, duhet e ke obligim me bo mirë. Se Allah subhanahu wa ta'ala, thotë Kur'an, ja ju e ledhina amënë, kutiba alejkum si jam. O ju të zënë gënë, beso, ju ka bo obligim. Kutiba, dhe të është bo obligim, Ramazani, do me kje pa tjetër. Ashtu si është bati e para jush. Po ashtu Allah subhanahu wa taala, wa ahsinu inna Allah yuhibbu al-muhsinin. Thot bëni vepra të mira se Allah i do bamirësit. Do të urdhër, bëni ve, do të je urdhëru me bë mirë.
je urdhnu mos jell mirë, do thot në çdo sen. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot në Kur'an, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah urdhron me drejtësi, drejtësi dhe mirësi. Urdhër prej Allahut subhanahu wa taala. Në këtë hadith që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot le ta sprehje thikën e vet. A është vajib apo jo? Le ta spreje, do të thikën e vet, le ta përgatitje kafshën e vet sa më shpejt, le ta thjeresh sa më shpejt. Do të ihsan, obligim, do të jesh obligu, do të kjo është do të se najherë është vajib. Vajib mos jell mirë, najherë është mustahab, vjen në shpreje obligim, ama në është mustahab. Kurse këtu është mustahab, Allah zër të ndershëm. Prej vajibeve të cilët është Allah subhanahu wa taala kur ka porositur Kur'an thot: "Wa wasayna al-ihsana biwalidayhi husna." Thot ne kemi obligu, e kemi urdhru që të sjellët mirë me prindet e vet. Ktu e ke obligim. Ti e ke obligim mu ndal prej gjunaheve. E ke obligim me i bo urdhrat e Allah subhanahu wa taala. Do thot të sjellësh mirë, lenëse me prindrit, po të sjellësh mirë edhe çka tham me kafshët. Të sjellësh mirë edhe me bimët. Me bimët mirë mos sjellësh. Pashallaj me lulën çish ka mos sjell mirë. Lulën bimën, jo në jemën. Ha? Me një saksi çish morë me lulën saksi mos sjell mirë. Çish morë me barrin e xhamis mos sjell mirë. A jemi mend pashallaj. Po morë, nuk shkon të ulësh, nuk shkon ta shkulish me kom aty, nuk shkon të sjellësh keq, nuk jave çibritin, i çet ujë, kujdesesh, e shtij saksin mrenda dimnit mos thot, a nuk ka mirësi kjo? Mirësi më? Edhe me bim të vëllezër të ndershëm. Do të mirësi në çdo sen, mirësi edhe me drunin, mos ta prish pa nevojë, mos ti xhuj shkokat, fritet pa nevojë, pse se të ka lut Allah të ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith Allah është ndarshëm, as normal për mirësive dikush thotë po mirë, po. A është mirësi me gurzu me gur apo thon mirësi? E ai që bën zina është i marrdhur, e gurzohet me gur. A është mirësi kjo, është me mendën mirë, e kjo prej mirësisë është me e gërzue. Se Allah subhanahu wa ta'ala të ka porosit me e gërzu. Allah subhanahu wa ta'ala të ka porosit me e gërzu. Atë që të ka porosit Allah, që atë kemi e bonë se Allah subhanahu wa ta'ala të porosit të urdhënon edhe ti duhet të bësh atë, ashtu si të kam supe nga meri alaihi salatu wa salam. Tham mirësi është të sjellësh edhe me kafshët pasi që ka hadithi të bëjë edhe me çështjen e kafshëve. Prej mirësisë çysh, thot prej mirësisë është të vlesë të ndarshëm që kafshën të cilën don me therr ti mos ta mash ta vesh në shënjestër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot la'ana e ka mallkuar atë njeri i cili merr një send që ka shpirt për shënjestër. Për shembull don lopën e çet ataj nishan. Një zok në kafeso e qëtë nishan. Dhe të gjdo sen që e merë për nishan, dhe të me vrajt apo me thirë, nuk lejohet në dinin Allahut subhanahu wa taala, se është i mallkuar ai njeri, përveç ato që fluturojnë në tjetër anësh. Dhe të më ty e merë që ke mundësi me thirë, po e merë dhe e qëtë për me marë qëllim, për me mshua apo me thirë, nuk lejohet në dinin Allahut subhanahu wa taala. Prej mirësis është të kafshës që njeriu të marë të asprehje mjetin e vetë, thikën e vetë, apo shpatën e vetë, e cila ka për të therë atë kafshë. Prej mirësis të dinit Allah, subhanahu wa taala, ashtë që me pregadit dhe me therë, sa ma shpet, kafshën, jo me evnue, po ashtu prej mirësis, ashtë Allah e së të ndërshëm, që thikët që kime therë atë kafshën, mos të shoj kafsha para kohë. Dhe thotë që tjetë e thika sa, në momentin vetëm kur t'ja vesh thyt me e pa kafshë, ose mësme mujt me e pa. Prej mirësis është edhe po ashtu që t'ja pish uj kafshës para se me e therë. Po ashtu e pensë ta është prej mirësis, ashtë që me kafshën të cilën ke me e therë, ta marish nga dal me butësi. Ashtë një hadithi për nga mërë të lejtë sratu sanë, po hadithi është i dobet. Për për dobi, se ka të bëjë me hadithin mirësis. E ka pa për nga mërë i sallallahu që e transmiton Ebi Saidi, këtë hadith thot, pejgamberi alayhis salam kaloi nga një njeri i cili ja kishte kapur një dele për veshje. Dele për veshje ta e krevke me therr. Për veshje, ja? Me kredi kon për veshje bagosh. Në ke kanë shmuë ke. A thot pejgamberi sa kur e pa që e krevke për veshje me çumë therr, pejgamberi alayhis salam tha, a nuk është më mirë ti ja kapish për çafën, kështu për çafë dhe ta çesh ku kemi therr?
Hadithi është i dobë, për ja vlen, do thot që do të sjellësh mirë edhe me kafshën, jo me e kresh zhak, e kështu po të sjellësh mirësi. Se thot Rabia, Rahimullah, prej mirësis të therjes është që mos të therje kafshën para kafshës tjetër të cila është duke e pa. Thot e merë një dele me therë, e dele tjetër, shë duke e therë këtë, nuk në regull kjo. Nuk është prej edukatës. Thot Imam Ahmedi Rahimullah, thot mirët kafsha, Imam Ahmed bin Hanbeli, thot me buci nga dal nga dal, fqehet thot thika prej kafshës dhe nuk i tregohet përveç momentin e therjes. Kurse transmetohet një transmetim nga Ibn Sabati, thot që kafshët nuk e një kërkan tjetë përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe friga të kafshët, kafshët e njohin Allahun edhe kanë frikë prej vdekjes. Subhanallah. Kafshët e njohin Allahun dhe kanë frikë prej vdekjes. Pra mendojni marë njerëzit që kanë dysi, ment, logikon, analiza, qameta, kupton, kur dolen lajmit, 100 analiza pas lajmeve t'i banë. Kur ti të qu fol, e thot, si jam për t'u fol. E dysë frikët për Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk ka dërt Allah subhanahu wa ta'ala. Do thot kafsha si kafsh, ku e kanë cek Ahmed bin Hanbeli, këtu që më ufqe thika, kështu më ratë, tregon shepshiri, thot, është një sen të qudishme, thot, që ka ndodhë me një zeman, një mbrat të konë një princ, i ka thonë njani, thot, më ka tregu këtë njëri cili i besoj, e ka thonë që i mi prejë dy sadhen, e ka thirë ajmë princi, ajmë mbreti, që ti prejë dy sadhen, edhe thot, ka marë, i ka thirë dy sadhen para dhenve tjera, një tuf me dhen, tu i prejë, thot, pastaj e më angazhu me diçka tjetër. Ka dalë me krinë e puna, se di, u ka këthi shpejt, kur u ka këthi e ka kërku thikën atë mjetin që i ka thërë dhenë, nuk kanë shë. Pasta ju thotë aty në vetë që kanë kanë atë, thotë cili ma kini fqe thikën? U thotë vëllohës të kemi fqe neje. Jo, ju ma kini fqe thikën, e kështu më radhë ngritën zonët dhe përleshën dërme zveti. Një njeri prej larkë i shikon këto shka pëvajnë. Edhe ju afrodë nga dalë, thotë shka keni ju? Thotë ma kanë fqe thikën këto. Thotë s'ta kanë fqe thikën këto. Thot qatë delën e peshe qatë i qka është? Thot po? Thot qatë delja kur ke dalë ti ka shku e ka marrë me gojën e saj thikën dhe ta ka gjithë filon bunari. Ato ndalën që ditën. A i princi ati i thot njënit zbrit në bunar. Vërteto për e kse fjale. Kur ka zbrit bunar e kanë gjithë thikën e asoj që i ka prea të dhen në bunar. Pas ta ju ka shuk fesati. Dhe thot kafsha si kafsh, delja si dele, se ne ka qëndru ketë. Para me ndo, i është dhim, shoqja vet, apo fisi i kabilës e vet. Para me ndo, muslimant vritën, pritën, dhe, a, kanë najfaj ato që i kanë mojë, për që ato këto një opën qështu. E u dhubila. Dhe të vritën, pritën, muslimant rruzin të kësor, në herë nuk qëtë dorë nga qilë, dhe të, ja, rap, gëzoj beshë të muslimant, e pju rahati që shjena në rahati. Kafshë si kafshë, është mundue me pament të saj, dhe thot është mundue të marë të imbroje fisin e vetë, dhe thonë prej baktive. Allah së të ndërshëm, normal prej regullave të therës, pas jena këtu në këtë hadith ka të bojë me këtë, prej regën të therës është që t'i pritet, dhe thot delës kafshës dy damartë, t'i pritet gërklani, apo që e shkon ushqimi, edhe kanali i frimarjes. Këto të katërsenit duhen t'i prehen kafshës. Po ashtu Allah së të ndërshëm, dhe të thot i Imam Nevoju, për kafshën të cilat therët të është që të therët të rëzohet kafshën në anën e majtë, dhe të në anën e majtë të rëzohet, që ti me dorën e majtë me ambajt kokën kafshës, me dorën e djathë, me e therë. Të është dhe thot Allah së të ndërshëm reglat të cilat duhet njeriu që ti praktikojnë në kafshë, dhe në si duhet të therët, për këtë pejgamberi alayhisalatu wassalam, na ka mësua Allah së të ndërsh në hadith, hadith i vogël për shumë, do me thonje të madhe. Po ashtu është prej regullave të kafshës, është që të kthehet ka kiblia Allah zër të ndërshëm. Na ka mësun këtë hadith për nga meri alehi salatu wasalam, që ti si duhet cilësh kur t'jesh mbi dikant. Se ne kush kur boti madhë vëllat shkelin, e ki po këto që vëritartë, të prapt janë, s'nin mo, njoni të regojë dhe dhe kam pas një nip, fa vin ke mor lujke, sa eru ka pëshur, tham prenin tanë, tha bo minister. Këtë rast i vërtet është. Tha ku për e shon një pinte minister të spitali shtetit, a i thotë që shtu?
qytetit. Tha, ku përsho, tha unë, o, do, o, në i pëkuje. Ate, sa e na i ka unë është, ta këtonë. O, në, tha, tu nga rengë, të rëprojë vetë ma në gjitër. Rrutë, tha, më gjitër, ka dalë me se një pjep, dojmë, ka. Tha, hitë, së më këshiri, o, hoqë, tha, ishboj i mafë. E dhe thotë, subhanallah, në këtë hadith, për nga meri a.s. në kam su qish musjedh ti kur t'jesh në bajdikan. Realitet, kur ta kishtë ti këndor, e kishtë ti kafshën, qka dush i ban? E shpon pak, a jë këcen, a këtan, më shmi e preveshën, qka dush i ban, a? Nuk prish pun, se jem bitar, e këtot, që bitar kur t'jesh në mi, edhe të shpojnë, edhe të ngucin ka pak, edhe qka dut ti dut, se jarë funda, qka kje me baje? Nuk e mundësi, e për këtë për nga meri a.s. në kam su neve o lezer, se si duhet të siel në kur t'jena në bitikan. Qish do të më usiel mirë, dhe të se prej islamit është më usiel mirë, edhe me ati cili është, kur këtë shtetë islam, u lasë të ndërshëm, ato që rinë nën muslimant, ato jo muslimant, jo besimtar, ju thonë dhimi, ato paguin të atim, por esi paguin shtetit islam, edhe zgudzon me prek diku gjokin e tyre, ju ruhet pasuria e tyre, ajo është dhimi, në kam su që edhe me to qish do të më usiel, për vese nëse thejnë besën, traftojnë, për në kam su edhe me atë që jenë luft qish më usiel, ke kontrata në kone luftës, ke luft, nuk e thënë kontratën. Të risa prej musliman, këto ditë të thotë, që bon luftët mes muslimanve, jo muslimanve, në shumë troje të muslimanve, para mendo, kanë bo sulë mushtartë palejnë e komandantit, në gjari e vërtet, e tashme, vitet e fundit, 5-6 vitet e fundit, ka dëgju komandantit që kanë sulmu filan vendi, ja u kanë marë në armatim me krejt. Ja u ka që ushtarti, ka që me i këthi krejt, edhe mu të rekë pjati vendit. Ka thonë se ne kina pas kontratë mësë mi sulmue. Kjo është prej islamit, o burra. Prej mirësis dinit Allah, subhanahu wa ta'ala. Ka praktiku islamin dhe sunjetin e pejgamberit, alayhissalam, në kohët më të vështira, kur ti e sulmon dikant, e nënshmon, e shti ndërkom, ja merë armatimin, ja merë pasurin krejt. E jo që është, të të tërhish nëse kini gabue. Kini thije bejzë kontratën që kemi pas. Kjo është islam, o vlasën. Sot mos do të luftojmë, mos do të shtishin hormonda se një dinar s'ta kthem prapa. Por ka dish me tregu se ne praktikojmë islam. Kështu na ka mësu pejgamberi alayhis salam dhe ne kështu veprojmë Allahu të ndershëm. Prej dobive të këtij hadithi pejgamberit alayhis salam ka shumë dobi hadithi, por të dim shojmë si shpejt. Prej dobive të këtij hadithi çka kuptohet, na mëson se davetxhia, njeri që ka thënë dinin Allahu subhanahu wa taala, që të jetë i butë dhe të jetë i mirësjellë me njerëzit tjerë. Qëtë bënda vetë? Allah subhanahu wa ta'ala vetëm në tre katër vende në Kur'an ka porosit për nga meri a.s. dhe Allah subhanahu wa ta'ala vrashtësi, ashpërsi me kalzue, vesh prej diloje grupeve të njerëzive, ndaj qafirave dhe munafikave. Në surët Taube, ajeti 123, edhe ajeti 73 në Taube, surët Tahrim, ajeti 9, edhe surët Nur, ajeti 10. Në këto katër ajete ka porosit Allah vrashësi ndaj një krijesës që janë dy lloje, munafika dhe qafira. Për ndryshe, zguxan. Ja. E dyta dobija e ditë Allah së të ndërshëm, anshi duhet njeriu të jetë i sjellshëm, mirësjellje të ketë me njerëzit tjerë. Do thotë, kur ti takon vëllezërit musliman, me u bustjesh. A bustjesha ftyrën vëllavit tënd është sadaka. Bustjeshja, me ju bustjesh vllavit tan, atë që njev, edhe atë që se njev. I bustjesh, çka ka dërë që i bustjeshesh? Salamu alaikum. Ha? S'ka dërë, s'kushton kur gjonë, se pa pare. Pa pare është bustjeshja. Salamu alaikum. Po të Allah, që kikë pashallaj, pi kam njofti, e ka utarë. Ani, një, dy, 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 bustjesh. Merë shpërblim të Allah, subhanët. Çka të kushton me këshë njën e këshë? Ha? Çka bone, hajta, tututa ja? A për kundra zinë nësi bustjesit, ja merë zemra në ati dhaj, ka një të shëmarë si në patien dhe i të jërë. Prej mirësiel është kur të folit dikush talon e, e, po velaj më do, po me po e qëtëri, po që e kishë thonë, a? Po ka delë me sunë se sosa, a prit të kriju në qash, a i filhala, këton të amore medalje, në këton, ti a ka të njësit në e sen, a i e sosa, në këton, jo nuk në regu, dëgjoje, në të asyse fjale në qash, edhe po ashtu Allah të ndërshëm, edhe kur mundosh ti premesosh gabimet e vëllezërit me mirësi. Jo me titurë është akotan, po me mirësi, me sjellje të mirë edhe me edukat. Po ashtu prej dobive të këti hadithit për nga mirë të lejtë sratu sëlam, është që të sjellë është mirë përgjithsi me gjithë njerëzit, në vend që ati me ato të cilë që janë ma të vjetër në mosh,
Do thot mos sjell mirë me ta, pashtu prej dobive të këtij hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, ashta që të sjellësh mirë me muslimant, të shërbesh muslimant, t'ja ofrish interesat e tyre që kanë, t'ju ndihmosh nëse ka nevojë, t'i ndihmosh për diçka, të ndërmjetësosh te ndaj kush që ke mundësi me ndërmjetësuti dhe me alecue vllavit tan, edhe në vend që anti, që ndihmosh njerëzit me mësua akiden e ehlusunetit dhe xhamatit, dhe të kesh kujdes të rrush xhamatin, mos të bën bidate dhe në palavra në senda që s'ka thonë Allah dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, me këshill, me urtësi, të kesh miqësi, dashni me gjithë besimtarët, me gjithë musliman, por si cila ka gradën e vetë, me dikant kja afërsi dhe miqësi ma shumë se sa me dikant, dhe në varët kush ashtë dhe qish ashtë, dhe t'ju ndimojsh muslimanve gjdo sulmë dhe gjdo sulmë, du të kur thot sulmë, zmendoj dikush veç me toa pa me tenka, me balona, gjdo sulmë qka bota, ndash me fjalë, ndash me gjymtyrë, ndash materialisht, ndash fizikisht, ndash shtarikisht, qysh t'ket, e gjdo sulmë, që ti të ljende që vlezreve tuj muslimanve të mundosh që ambrojsh atë sulmë që ja bëjnë. Në pika të shkurta di cekje dysa, edhe dysa mesele kupton për këti hadithit për nga merit alehi salatu wasalam. Thot në therjen e Allah së të ndërshëm janë katër kushte që ka bëhon. Në therjen janë katër kushte. E para është therja, një, e dita mjeti i therjes, e treta ajo që therët edhe aj që therë, kasapi. E thot therja Allah së të ndërshëm ashtë duhet të jetë në qafë që shtash. E therjme duhet të jetë në qafë, të therët për Allah subhanahu wa ta'ala. Dy, mjeti i therës. Mjeti i therës është, do thot të jetë thika për shpat, apo sen që e pret qafën e kafshës. Nuk o përrasia është pi bakri, api pi qeliki, apo prej alumini. Dhe në të jetë mjeti që e therë. Edhe njëtë këtu ka vërreti normal të ndonë në pak, te qështja e gjuetis. Qështja e gjuetis, për shemëll ti ka të zogin qëshgjim e zona që me therë. Do, e gjun me arë. Arma e cila dëpërton dhe ja që të gjakin. Do të lejohet me gjujt atë shpens që nuk ka mundësi ta kapish. Me ngarenti me kap ka prallin dhe zndalet. A përta më përti i gjun, pas të shkone e therë. Do të thot që atë që ke mundësi me kap me zonë e therën. Jo, nuk e gjun me push. E dyta është lejohet të hahët mishi asaj që therë dhe ja nxerë gjakun. Do të therë dhe janë zerë gjakun, do të e pret, anë i thikë dvogë latë ma dhe krisë, sori e pret dhe janë zerë gjakun dhe lejohët. E thermja, e therëta ashtë, do të prej baktive kashve, dhenve, deveve, kalit, edhe mishi kalit hahët. Kjo është, do të lejohët më angër, por nuk e kam parafru e ulemant kur të kone luftës, për shkak se të shërben kali në luftë, se ma gjoris nganë. Pra pataj, a kali jo të shërben edhe udhën e shenatën edhe të dëgjon. Pulat e shpenzit e këshumërat. Nuk lejon të hatë, të thotë mishi i tyre të therët, si derri, si qeni, si maca, gjithë e gërsinat qka janë dhe ato të cilët janë me thoj. Si shqiponja, si sokoli, qka janë këto, të thotë që kanë thoj, të gata, të thotë nuk lejohën këto të pritën dhe të hahën. Dhe thamë Allah së të ndërshëm ashtë, prej mjeteve të cilët ashtë, du thot, aj që e therë, dhe aj që e therë ka kushte, jo kush mbroje me e therë, dhe mas pari të jetë musliman, të jetë i menqët, ha e therë me gjdo muslimonit, nësë omës e në pëse o gjënaqarë, por unë lemon të ka ndolë, ka thonë, nësë nuk e falë namazin, këtu është meselja. Për shembull, njëri e prerë, një muzat apo një lopë, ama nuk e falë namazin. Dysa prej ulemonve ka thonë, nëse thot musliman, edhe se falë namazin, aj mishja të sahat. Mishja ti nuk hahët. Pse se dyza prej ulemonve kanë dy mendime, sa ajtë që se falë namazin nuk është musliman. Edhe nuk hahët mishja ti. E dyza ka thonë jo është musliman. E kryesore ti në varët a shishe, konsideran. Dë thot nëse është, dë thot që, dhe duhet me pas kujdes. Po ashtu, dë thot lejohet të hahët edhe mishi i nëse e therë një kafsh gruja. Ashtë një gruja, e therë kafshë, lejohet. Se në kone pengamerit e Alisa Nësam, e ka therë një gruja një dele, dhe pengamerit Salonsam e ka angrushqimin dhe nuk e ka ndalue. Dhe thot lejohet që të therë e gruja kafshën dhe lejohet të hahët, edhe nëse është në mujën e saj dhe administracionet, nuk prish pun e therë kafshën nuk ka drejt. Pirë, nëse është një gruja muslimone, një kryshtere,
Çka bëhet? I jepet përparësi muslimanës dhe e therë muslimonja dhe bëhet bismillah të e therë me para se me therë kashën, bëhet bismillah edhe nuk ka nevoj me që salavat mbi pejgamberin alejhi salatu wasalam. Këto vëllezër të ndershëm ishin në pika të shkurta dobit dhe shpjegimi këti hadith pejgamberit alejhi salatu wasalam, me qenë se ulemat din të Allah të kanë shpjeguar hala më shumë, hala më gjan, e tre derse, e katër derse, por thotë që me shkurtue në pika të shkurta me marr atë dobin që na duhet neve. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu mas pari të më japë dobi mum e pastaj tjerve. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu që shpërblen me gjenet të lëfirdos për konë që e kini nda sakrificin që e kini ba, se ndoshtë asy cili prej është mujnë ke me shku dikont apo mujnë ke me dalë me shku musafir, por kja është që ju jetë për në akhirat, kurse vejë pra tjera janë në dënjoj shpërblen dhe mbarojnë, kurse ketë e kini dobin më të madhe që dhe të gjonit Allah subhanu wa ta'ala. Lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah gjithë dhe në bashkon në gjennet të lëfirdos me pengamer të Allah dhe me njerëzit e mirë, dhe lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah që ndimon muslimanve kudo që janë dhe kombët që fërcan dhe me fitore inshallah sa ma shpet ikzon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ish problem.